Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Shqiptari shkon të vjedh arra në Greqi, por e zë belaja. Një emigrant shqiptar është shoqëruar dje nga policia greke, pasi është kapur duke vjedhur arra në një pronë të huaj. Mediet greke bëjnë me dije se shqiptari e rreth 50-ave kishte mbledhur rreth 120 kg arra në një fshat të Patras, në pronësi të dikujt tjetër. Bashkë me shqiptarin u arrestua edhe një person tjetër, por nuk dihet nëse është shqiptar apo grek. Mësohet se shqiptari u la sot i lirë nga drejtësia greke, ndërsa arrat e tij u konfiskuan. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.